se e thamë për herë të parë, studioja jonë është e transformuar Arion, nuk e kemi parë asnjëherë më parë studion. S'kemi qenë një në këmbë, po s'kemi qenë ndonjëherë. Mirë mëngjes Denaldi si fillim, ju faleminderit që jemi ne. Kënaqësi Denald të kemi përsëri në studion ton, edhe faleminderit që e mbajtë premtimin që na e tregosh të gjithë procesin interesant të vjeljes së mjaltit. Madje akoma më bukur na e tregosh live në studio. Në fakt nuk e di a ka ndodhur ndonjëherë apo jo në një studio televizive të paktën këtu në Shqipëri që ti jetë bërë ky proces live, do jemi të parët. Po, parët, keni Ekskluzivitetin. Ne i kishim menduar dashmish në fakt ta krijonim të gjithë si proces duke pas dhe bletët këtu, po pastaj bëm një mbledhje të gjithë bashkë dhe thamë që pa bletët do të ishte më mirë se mund të ishte me rrezik, po bisha kazë, nuk ishte pamundur të kishim bletët në studio. Atëherë është një proces në fakt i cili do të ndodhë live nga fillimi deri në fund. Por përpara se sa ne të nisim nga procesi, të shpjegojmë se çfarë kemi këtu, Denald. Atëherë, unë si fillimi falenderoj për ftesën, edhe shumë kënaqësi. Unë kur erdha herën e kaluar unë ndjeva si në shtëpinë timen edhe thash, ok, po e vjel mjaltin tek shtëpia ime. Kaq mirë ndjeva. Ne falenderojmë që i ke sjellë të gjitha këto makineri, se nuk ishte e lehtë, por ja dolën banë me sukses. Po kishte shuar. E nisim nga kjo, çfarë është së pari? Kjo është centrifuga, ku bëhet vjelja mjaltit. Kjo domethënë përpunon mjaltin edhe nxjerr tek ai gypi aty. Pjesa këtu apo jo? Po, kjo është tradicionale. Për ju që se shihni dot nga brenda, centrifuga është si ato tharset e rrobave. Kështu ngjan si ato tharset e rrobave me ca grila, me ca gjëra brenda, po. Ose si lavatrice. Ose si lavatrice, po. Kështu që centrifuga i risje. Po, centrifugë. Është ai gypi aty që ndihmon për daljen e mjaltit, edhe aty kemi sitën pastaj që ndan mjaltin dhe hojet veç ose. Është e domosdoshme që gjithmonë të vendoset sita? Patjetër sepse nëse nuk vendosim sitën, atëherë mjalti do na dalë i pjesët edhe nuk kemi lëvërdi që mjalti na dalë i pjesët. Dhe unë kam një pyetje, kjo është një makineri moderne apo edhe në lashtësi me një gjë të ngjashme e nxilin mjaltin? Jo, kjo është tradicionale shqiptare. Domethënë tani kanë dalë edhe elektrike që mund ta punosh mjaltin, po thjesht ato duhet të kenë shumë kujdes pasi nëse japim shumë shpejtësi mund ta djegim mjaltin dhe të marrë një erë jo shumë të këndshme. Ta djegim, se kisha dëgjuar në një term po e kuptova. Mund ta djegim mjaltin edhe të marrë një shije jo shumë të këndshme. Kurse kjo është tradicionale, është manuale me dorë, kjo është leva ku mundet të rrotullojë. Si kuptohet kur ne kemi djegur mjaltin? Bëhet shumë i skuqëm edhe mban një erë jo shumë të mirë të djeg fyti edhe bëhet jo shumë, domethënë jo si mjalti. Unë dëgjuar kur mjalti të djeg fytyn është mjalti mirë. Që nga mjalti djegur, nuk bë kërka. Domethënë do shumë ta dallosh. Atë edhe rrotullimi ka një, le të themi një kohë të vetë. Kjo është rrotullimi kështu dhe frenimi bëhet në këtë mënyrë. Ndalimi. Po, kjo rrotullimi duhet të rrotullojmë për disa minuta që mjalti të dali shumë mirë, të rrotullohet edhe të dali shumë mirë të bi poshtë. Pra nuk do të jetë as më shpejt as më avash, do të ketë kohën e vet. Po, do të ketë një graduale. Po, keni një rrotullues profesionist në punë? Apo i bën ti? Do na marrin me të dyve. Okej, ndërkohë që kjo është një nga makineritë më të rëndësishme apo jo për procesin tuaj, ne kemi edhe elemente të tjerë që na shoqërojnë. Për shembull, është shporta me kavanoz që do të përdoret në fund kur ne do të kemi. Avasharion se kanë pikë të dobët. Kavanoz do të ke qef. Po, do jetë sy i keq. Ndërkohë kemi ashtu sikur se e tham kovën ku do të bëhet edhe nëpërmjet sitës vjelja, apo le themi gjithë se çfarë do të ndodhë me mjaltin. Kemi dhe këtë kutije e cila është shumë interesante. Do më ndihmosh pak ta ngrim njërin prej. Me shumë kënaqësi. Kjo është kutia Okej, ja tek e kemi. Kjo është kutia e ju mund ta shikoni këtë si një normale, një kornizë me pak mjalt tu. Kurse tek sytë e mi është si plak ari. Në fakt ti na ke treguar dashurinë e madhe që ke për bletët edhe për këtë punë. Edhe domethënë ku ka më bukur të ketë një vulosje kaq të mirë tek bletët. Kjo vulosje ndodh kur bleta ka shumë fuqi. Çfarë do të thotë vulosje? Nisi nga fillimi që ta shpjegojmë. Çfarë do të thotë vulosje? Arionin korrigjon me shpejtësi që unë flas. Jo, për të marrë, se unë jam si publik tani kur ti vulosje, unë do ta di çfarë është. Është vërtet. Tani po le këtu se është pak e rëndë dhe mulot krau. Kjo vulosja ndodh në momentin që mjalti është i pjekur. Vulosja do të thotë pra, të gjitha poret janë të mbylluara. Janë të mbyllura, kjo është vulosja komplet. Tu kemi një sasi shumë pak mjalti që është e pa vulosë. Po nuk është na prish punë. Në momentin që na vuloset mjalti komplet në këtë mënyrë, mjalti shkon diku tek 100 vite pa u prishur. 100 vite? Po, 100 vite pa u prishur.
Kjo është garancia që jep bleta. Në momentin që e gjithë kosherja është e tillë, mund t'ja tregojmë edhe kamerën, Pra e hapur, po. Po është hapur poret, atëherë mjalti mund të prishet për 1 muaj. Për 1 muaj, nëse nuk konsumohet. Po, sepse ka lagështi në mjalt edhe kjo ndikon tek thartimi edhe prishja e mjaltit. Po këtë vulosjen e bën bleta? Patjetër që bleta. Jo, në sensin që është një proces që, ngrin mjalti dhe bëhet vulosja, apo bleta... Ta bëhet bletaria ime. Apo bleta e di si proces dhe e mbyll ajo. Kjo është procesi bletës, sepse në këtë vulosje bleta përgatitet për dimrin. Pra, është, domethënë, ka është batania e bletës. Batania, domethënë, është thjesht grumbullimi i gjithë ushqimit që bleta fut këtu për të rezistuar në dimër. Se bleta e konsumon mjaltin? Patjetër. E ha, e ka ushqim? Patjetër. Edhe neve në dimër mundohemi të japim po mjalt. Se ti unë këtë që bleta ante mjalt. Edhe kjo është vulosja, kjo është vulosja, është po e bletës, nga që fillon kur ka shira ose ftohtë ose kështu, bleta bëhet dembele dhe fillon han ushqimin e vetë. Interesante shumë. Shumë interesante. Po, është një proces shumë i bukur që bleta. Sa mjalt mund të nxjerrim për shembull nga çfarë quhet kjo? Kjo është pite. Po, kjo është pllaka arit e imi. Pllaka arit. Po termi teknik kur nuk je afeksionuar si quhet? Kjo quhet kornizë mjalti. Korniza mjalti. Sa mund të nxjerrim mjalt nga një kornizë mjalti? Atëherë, varet se sa e vulosme ose sa sasi ka mjalti. Pra, kjo është komplet e vulosme dhe është maksimalisht si kornizë mjalti. Edhe këtu mund të ketë, kjo përshon aktualisht 3.2 kg ose 3.3 kg dhe mund të nxjerrit paktën 2.5 kg mjalt. Mund të dali nga një kornizë. Po, nga një kornizë. Pra, ty kemi gati 4 kavanoz. Jo, 2 kavanoz. Ose mban një, mban 1 kile mjalti këtu? Ne mushin plot, mban 1 kile 100 gram. Po dhe pesha specifike e mjaltit është më e madhe se ajo e ujit, apo jo? Kështu që në të njëjtën sasi që këtu mund të rri gjys kile ujë, rri 1 kile mjalti. Po, rri 1 kile mjalti, është e vërtetë, shumë e vërtetë. Atëherë le ta nisim procesin e parë dhe besoj një nga më të rëndësishmit që është pikërisht unë shoh që ti ke marrë një thik me vete dhe një... Kjo është thika dhe ky është piruni. Piruni. Tani ne kemi vetëm 1 minutë kohë për ta bërë këtë gjë, se pastaj do të kemi reklamat, është e 25, kështu që... Atëherë, për këtë minutë nëse më lejon Arion, ta pyesim sepse ky proces ndodh pikërisht në këtë periudhë të vitit. Atëherë, ky proces ndodh në këtë periudhë sepse tani është koha e dur për zgrumbullimin e mjaltit nga bletët. Dhe është, domethënë, 1 herë ose 2 herë në vit mundemi ta marrim këtë prodhim ose këtë cilësi që bleta prodhon gjatë majit deri tani në korrike dhe gusht që mund ta vjelim një herë. Periudha tjetër cila është? Periudha tjetër vetëm kjo është, domethënë, periudha më e mirë, po. Qershor, korrik, gusht janë 3 muajt e artë tonat, domethënë, si bletëritës që marrin prodhime. Pastaj për qumshin është një periudhë tjetër. Atë të bëj dhe një pyetje se kemi edhe 30 sekonda kohë përpara se të fillojmë procesin, se jam shumë kurioz. E di pse jam shumë kurioz, se unë kam shumë miq që bëjnë rrugën e Llogaras. Edhe në rrugën e Llogaras ka plot familje, le të themi, që shesin mjalt. Dhe shumë prej tyre miqtë e mi më thonë, po nuk blej mjalt aty se s'kam besim, nuk kam besim. Ajo zona ka mjalt, është zonë që është e frekuentuar nga bletët, kanë ku të konsumojnë ushqim të mirë, pra është një zonë që mund blihet mjalti mirë. Apo bleta mund të kultivohet kudo me mjaltin e saj? Qofse ka një bletëritës të pastër, aty mund të kultivohet mjalt, sepse është vend goxha i mirë, sidomos për mjaltin e pishës, por zakonisht, me sa kam dëgjuar, nuk është se po e them akuz direkt, shumicat thjesht marrin mjalt diku tjetër edhe shesin aty. Po shesin mjalt gjithsesi. Po, shpresoj të jeti tjetër. Dhe mjalti i pishës, si ndahen? Atëherë, thjesht kullota shkon në pish, aty ka shumë pisha, edhe del mjalti i pishës që ka një aromë tjetër. Në bazë të vendit ku rritet bleta në këtë rast. Por zakonisht nuk del 100%, vetëm mjalt gështenje dhe mjalt po në Lazarat, për shembull, çfarë mjalti ka pas? Publicitet pas pak për këtë përgjigje. Tani unë kur filloj këtë tjetra duhet të ri po me këtë ndorë? Si duash ti. Ndërkohë, ne ikim më, shkojmë publicitet. Nëse doni gjithmonë.
Miq të dashur, faleminderit që na jeni bashkuar në këtë program shumë të veçantë që ne po realizojmë. Në fakt, për herë të parë në emisionin tonë, ne kemi vjeljen e mjaltit, do të bëhet live. Jemi me Denald Xhatën nga bletaria ime, që na ka ardhur me të gjithë këto element interesant për ta parë tani live vjeljen e mjaltit. Denald, kur të duash ti mund të fillosh edhe ne nisim. Ke nevojë për ndihmë? Shumë kënaqësi. Së pari. Nëse do më duhet me patjetër. Po. Do kërkoj ndihmë, por mund të qëndroni afër për të Atëre, përpara ke edhe për bisedë, për muhabet. Çdo lëvizje që do bësh, do na i përshkruash që të vi sa më mirë tek publiku. Me shumë kënaqësi. Atëherë, si fillim, ku kemi pitën kaq të madhe të vulosur, e marrim me thikën, nga që është më praktike se piruni. Ky është piruni, siç e prezantova edhe më parë. Dhe gradualisht shumë pak, kur kemi një koshere, do mundohemi të kursejmë mjaltin, mos na shkoj kot, sepse tek vulosja do dalë shumë bukur mjalti. Kjo është vulosja, siç e thamë më parë, dhe gradualisht. Pra këtu ne po i heqim pjesën shtresën e sipërme, apo jo? Po heqim vulosjen dhe e shikojmë që mjalti po fillon të dali gjatë këtij procesi që ne po kryejmë. Pjesa që ti po heqe nëpërmjet thikës, a është e konsumueshme, a është e shëndetshme për tu konsumuar? Atëherë, shumë pyetje e bukur dhe faleminderit që ma bëre. Kjo pjesë quhet, domethënë, shkon në kulles. Kullesa është një pajisje tjetër që na bën të mundur të lëm këto. Më pas, në momentin që kemi kullesën, është dylli. E bëjmë këtë, e bëjmë dyll. E bëjmë dyll. Po, e kënë gjurë për dyllin e bletës, fiks kjo është. Edhe po ta shikosh, ishta bukur del mjalti këto. Ja tek po e kap edhe kamera me detaje fantastike. A kam drejt që i them plakaj? Është e vërtet një proces të mase interesante dhe besoj edhe vlerat që ka për shëndetin e njeriu duhet jenë të jashtëzakonshme. Patjetër. Nuk duket procesi lehtë, ama. Është shumë i vështirë. Me të kur e them me fjalë, më duk sikur do ta kaloje kështu shumë shpejt do ta bëje, por pas ka edhe një lodhje fizike si proces. Goxha, sidomos në... E ta mendosh që këtë gjë që ti me një forcë mashkullore, 90 djalë, mezi po e bën, e kanë bërë ca bletë të vogla, aq të brishta. Po janë shumë ato. Është e vërtet. Edhe mua më ka bërë shumë përshtypje Arion edhe dashuria që Denaldi kishte për bletët, nëse të kujtohet intervista e parë televizive që kemi patur me të, fliste me dashurit të jashtëzakonshme për bletët, edhe tregonte në fakt për rëndësinë e madhe që ato kanë edhe në zinxhirin ushqimor. Ne e dim që nëse një nga këto elemente mungon, qoftë edhe bletët, neve nuk do ishim sot këtu ku jemi. Patjetër, është një nga zinxhirët më të rëndësishëm. Po, një nga elementet më të rëndësishëm që unë po shoh në këto momente është fakti që ne po mundohemi të mos të çojmë dëm asnjë pik mjalti, me sa po shoh, që nga një merak i Denaldit kë. Patjetër edhe mumi komplet vëmendje se kisha vëmendjen këtu. E marrim me mos prandaj ne jemi këtu. Prandaj tash ne të mbajmë muhabet Denald, sepse është normal proces që kërkon një. Denald, aty ku nuk ishte vulosur korniza, mjalt gjithsesi ka? Patjetër që ka, po thjesht ai ka pak lagështi. Po kjo nuk do të thotë që kjo sasi nuk e konsumohet. Pra, bet mix me pjesën tjetër të mjaltit, e cila nuk dëmtohet, ama. Po. Nëse do t'ishte e gjithë korniza e pa vulosur, atëherë po mjalti do t'ishte një mjalt që thjesht do i konsumuar shpejt, apo jo? Po, thjesht do edhe... Jo se është një mjalt i keq që nuk konsumohej. Nuk është se është mjalt i keq, po thjesht nuk është i këshillueshëm pasi nuk ka ato vlerat siç ka një mjalt i pjekur. Patjetër, bëjmë kujdes mos bëhesh pjesë. Pastrimi duhet bërë nga të dy anët? Po, nga të dy anët patjetër, sepse edhe kornizat aty do t'i kthejmë nga të dy anët që të marrim komplet mjaltin. Bëm anën e kaluar, tani do bëjmë tjetër, kemi edhe 3 copë për të bërë, kemi punë Arion. Kemi punë Arion. Dal nga dal do ta shohim. Tani unë kam pyetje të tjera se jam gjithmonë tip kuriozi. Tani po këto si ti quaj unë tani hoje të vogla, me cilën logjike krijon bleta? Do të thënë se është perfekte, duket sikur i ka bërë një makineri, jo sikur i ka bërë një insekt. Po kjo është veçantia e bletës, e kupton? Kjo është grupi, domethënë puna në grup që bën bleta. Kjo është ajo që sa po i duhet një bletë edhe një herë Denald për të krijuar tamam këtë kornizë ari që ti e quan? Nëse ka një natyrë të mirë. Një bletë, domethënë shumë bletëve, nëse ka një natyrë të mirë, ajo mund ta krijojë shumë shpejt.
Çfarë do të thotë të ketë bleta një natyrë të mirë? Pra nëse ka shumë lule natyra dhe nëse koha mban mirë nuk ka shi. Nëse ka një natyrë të mirë, çfarë e thonë, mendova në natyrë në gjendje, mendova mos ishte gjendje bleta. Po bleta mërzitet? Është krijesë që dhe jo nuk po tallem, është pyetje serioze. Është mërzitet në sensin që thuhet për shembull që nëse krahasimi nuk qëndron, më thuaj ti, thuhet që nëse lopa për shembull është e mërzitur e bën qumshin jo fort mirë. Po bleta ka dhe ndikon dhe gjendja shpirtërore e saj, mënyrën se si ti e trajton, se ti si sillesh me të. Bleta nuk është një është goxha, udhëton edhe po të mërzitet se lim mbretëresha të mërzitet. Tot puna dy. Ja mbretëresha rrugë. Është pronaja, s'ke që i ban. Jemi në epokën e mbretëreshave. Po ushtria në tërësi, mund të ketë për shembull mënyrë të prodhuarit mjaltë të ndryshe nga fakti që ndoshta s'është trajtuar mirë, mund të jetë stresuar. Nuk e ngjova nga fillimi, do ma përsërisësh. Jo, e kisha konceptin këtu që ky mjalt duket i jashtëzakonshëm, po unë e lidh me përkushtimin që ke ti ndaj këtij mjaltit. Atëherë më fal Arion se më duket mos fillon të kulloj, duhet ta vendosim brenda. Po, me patjetër duhet ta fillojmë të vendosim. Që mos të humbasim procesin. Po, edhe kohën. E vendosim brenda makinerisë. Po, kjo e vendosim tani brenda makinerisë, e vendoset pak shpejt mos të kullonte edhe të na humbiste mjalti. Po ta shikojmë, kemi goxha mjalt këtu, sado unë u mundova që ta pres. Është i konsumueshëm? Patjetër, edhe shumë i mirë. Mund të marrësh këtë hojën ta hash është perlë. Qofse merr këtë hojën ta konsumosh, është shumë i mirë vërtet. Është me të vërtet shumë i mirë. Dhe këtë proces ne do ta bëjmë edhe për 4 të tjera. Është e detyrueshme që ta bësh edhe për 4 në mënyrë që të nisi punën centrifuga? Normalisht, nëse neve nisim vetëm me një, atëherë centrifuga do të çorientohet se pesha nuk është e barabartë. Pra do kone vetë. Atëherë le të nisim me procesin e dytë e vjeljes së mjaltit. Tani kemi mësuar edhe terminologjinë e dur, që është goxha e vulosur si kornizë. Po kjo është më errët ama. Po, kjo është akoma mirë sepse pitja është pak më e vjetër, domethënë është 2-3 vjeçare, kurse ajo mund të jetë 1 vjeçare. Çfarë do të thotë? Kush është pitja? Pitja është kjo brenda. Është komplet kjo brenda. Pra ka pas vjeljen e parë, është dhe vjeljen e dytë. Por ndryshon edhe kullota, nëse bleta ka kullotën shumë në gështenj, atëherë pitja na del pak më errët nga tjetra. Edhe shija e mjaltit është ndryshe normalisht. Nuk është se ndryshon shumë. Nuk është se ndryshon shumë se është nga njëta kosher, faleminderit shumë, po më ndihmon vërtet. Ndërkohë Donald, ne po mësojmë më shumë në lidhje me mjaltin dhe po mësojmë më shumë edhe se si ta shohim dhe të dallojmë një mjalt të mirë. Por shpeshherë ne na thuhet që mjaltin për ta testuar duhet ta hedhësh në një enë me ujë dhe ta shohësh nëse lidhet apo jo me ujin. Është vërtet kjo si proces që mund të dalloj mjaltin? Është i vetmi proces që mund të dalloj mjaltin. Mund ta përsërisësh edhe një herë të lutem për publikun nëse... Po, patjetër, me shumë kënaqësi. Atëherë, marrim mjalt që kemi bler diku tek një njeri besueshëm apo diku. Po, çon si ka mjaltin, me mjaltin që kemi bler, po. Po, dhe marrim një enë normale, shtëpie. Po, që mund të jetë një gotë, kavanoz... Jo, një pjatë më mirë, sepse do na duhet ta... Pjatë, atë ti mos të jetë shumë e thellë, okej. Pjatë gjelle, dhe do na duhet të trazojmë me pak ujë të ngrohtë. Mund të jetë edhe i nxehtë, po i nxehti e nxjerr më shumë më shpejt procesin, por i ngrohti është ai që e dallon. Pra të vakët, le të themi ujë të vakët. Të vakët, po, super. Marrim ujin e vakët dhe hudhim mjaltin tek pjata dhe tek uji. Edhim sa mjalt? Hudhim një sasi, një lug. Po, një lug është e mjaftueshme. Po. Dhe në qoftë se mjalti bëhet njësh me ujin. Po, pra lidhet, po. Po, lidhet me ujin, atëherë nuk është një mjalt siç duhet. Nuk është mjalt cilësor. Po, dhe në qoftë se mjalti nuk bëhet njësh, po thjesht krijon... Mund të bëjmë change, Ariola? Ti në këmbë rëmë poshtë? Po, ndoshta Arion mund ta provosh dhe ti si proces, po... Po, dhe ishte super fare. Jo, po ndoshta mund ta dëmtoj, do të thënë, është një proces që kërkon, besoj, një kujdes shumë të madh. Jo, po do falë një sekondë, po, patjetër. Atëherë ne jemi në një proces të rëndësishëm, miq të dashur, ku po shohim së bashku se si vilet mjalti, jemi duke e realizuar live dhe pikërisht nëpërmjet makinerive që ne kemi këtu në studio, do ta shohim edhe kullimin e mjaltit, vetëm pas pak. Po, Denald. Atëherë jemi këtu, kjo është më super, kjo është akoma më kornizë mirë, sepse është më fryrë edhe na bën të mundur pastrimin akoma më delikat që ne kërkojmë tek pitja.
Po ta shikosh që mos të humbasim mjaltë. Edhe thika ikën goxha lehtë. Unë po e bëj me delikatesë dhe me avash që ne të kemi të mundur marrjen e sasisë më të madhe të mjaltit. Pra, edhe njerë, ne kuptonim që mjalti është i mirë dhe i shëndetshëm dhe kemi marrë një mjalt të mirë, si? Duke bërë procesin e lidhjes me ujin e vakët, nëse lidhet me ujin, pra nëse shkrin mjalti në ujë, ka më shumë sheqer se sa mjalt, apo jo? Që do thot ai nuk është një mjalt i nuk është mjalt i mirë, dhe nëse nuk lidhet, pra mjalti mbetet më njanë, sikur t'ishte vaj në thonjza, dhe uji mbetet më njanë, do të thotë që mjalti është 100% origjinal. Kështu që bëni kujdes me produktet që zgjidhni, pse jo të bëni edhe në një provë kur ta merrni mjaltin për të kuptuar e keni marrë një mjalt të shëndetshëm dhe është mjalti i duhur për ju. Fundja bostanin, a e marrim me provën. Në fund. Se mos të marrim mjaltin që kushton 3 herë më shumë. Çfarë sjell mjalti Denald? Sepse herën e parë ne folëm për për bletët edhe për procesin e krijimit të mjaltit, por ndalemi edhe pak tek elementi i mjaltit dhe të mirat e tij për shëndetin. Nuk e di nëse ti e ke si informacion, ëh? Po normalisht. Ti je aq i apasionuar se që unë besoj ke lexuar shumë lidhje me këtë. Mjalti ka shumë, kupton, sidomos mjalti që ka përqindje gështenje për diabetikët është goxha mirë pasi ndikon tek ndikimi tek pankreasi, kupton? Ndikon tek pankreasi dhe ngacmon atë për të prodhuar sa më shumë insulin. Kjo është një ndër vetit më kryesore. Plus mund të jetë edhe ëmbëlsues i mirë. Ëmbëlsues i mirë nëse s'ke mundësi të kemi gati edhe të dytën? Kemi gati. Mund ta vendosim atëherë? Pasi të vendosim, okej. Do ta vendosim këtu apo jo? Ta vendosim këtu ballë për ballë. Ballë për ballë, pra patur tek. Po ta shikojmë. Ka kulluar. Po shoh brenda që mjalti pas ka filluar të kulloj. Pjesa e kornizës së parë, kjo do kullojë ndoshta edhe pak më shumë. Patjetër. Tani marrim kornizën e tretë. Tani, ndërkohë që Denaldi bën në kornizën e tretë, pse mos të bëjmë një shkëputje të shkurtër që ta bëj procesin pak më të shpejt? Me shumë kënaqësi, Arion, madje unë do të ftoja publikun që nëse do të na lejojë regjia, ti kemi në plan të madhe dhe ti komentojmë vetëm pas pak edhe videot që na ka sjell Denaldi me vjeljen e mjaltit, pikërisht në Elbasan. Aty e keni apo jo? Jo, parku është mbi Lish, kurse Vjelja ndonjëherë bëhet në Elbasan, por ndonjëherë bëhet mbi Lish nëse si veni dhe përshtatësia. Po shumicat e rasteve e bëjmë bilisht. Në bilisht, aty ku na ke sjell edhe videot janë të bilishtit, apo? Po, patjetër. Vetëm pas pak do t'i ndjekim full screen këtu në programin tonë. Shkojmë në një shkëputje shumë të shkurtër në një klip muzikor. Ta bëj shpejt këtë se u bën unë gjerë. Patjetër. A duket sikur jemi më pranë natyrës në këtë emision të veçantë televiziv. Jemi gati për të vendosur edhe kornizën e fundit. Me Denaldin kemi bërë një punë fantastike dhe mund ta vendosim besoj në këtë makineri apo jo. Denald, nëse kemi gati? Jemi shumë gati. Jemi gati dhe ju falenderoj shumë për ndihmën. Ja tek e kemi vendosur të 4. Tani të fillojmë procesin, po, të fillojmë procesin si fillon në këtë. Afrojmë kovën këtu që mos të humbim mjaltin dhe filloj ta rrotullojmë, më thuaj shpejtësinë. Super. Okej, vazhdo. Më shpejt, më avash. Po, patjetër. Të ndihmoj me një fazolet. Që mos ta djegin mjaltin. Mirë, po. Vazhdo, do mundesh të shpejtosh edhe pak më shpejt. Edhe pak më shpejt. Atëherë ne kemi hapur, ajo mund të fillojë të kullojë nga çasti. Patjetër, sapo të mbushet. Nga çasti në çast do fillojë të kullojë. Okej. Pra e lëm. Edhe po shikoj mjaltin brenda, shive si shkon. Për hapet në të gjithë. Po, për hapet. Na vjen keq që ju nuk e shihni dot, por mjalti është përhapur në të gjithë sipërfaqen e kësaj makinerie në pjesën e brendshme të saj, edhe do të fillojë dal nga dal të kullojë në momentin që do të krijohet. Po që të kullojë biesh do të në nivel apo jo? Patjetër, do të shkojë në nivelin që kërkon gypi, sepse ka një përmas shumë të vogël të ngritur. Por me shumë shpejt, ndoshta edhe në kthimin e kësaj. Sa zgjat kjo si proces? Kjo paktën 1 minutë, 2 minuta, por me pak më shpejtësi. Pak më shumë shpejtësi. Neve regjia do ta ndihmojë me planet që tham pak më parë, që t'i japim në full screen dhe pse jo edhe t'i komentojmë së bashku me Denaldin. Denald, çfarë po shohim në këto pamje? Atëherë, këtu është parku jon i dashur në Bilisht. Këtu kemi fugonin që na ndihmon në transportin e koshereve. Dhe ja, këtu janë çuna duke punuar, një shofim te kamioni që... Të gjitha këto janë njësoj sikurse edhe le të themi arka që ti sollet. Po, si kjo arka, po, janë dyshe treshe. Atëherë, procesi që po shihni tani në video, regjia dhe njëre japin të është procesi që ne po bëjmë këtu. Është procesi që ne po ndjekim, ta shohim pak.
Okej, ja ky është procesi që ne po shohim tani live në studion tonë. Po, edhe këtu kemi me slow motion, edhe është akoma më perfekt, pasi tregon shumë. Ja, kjo është dalja mjaltit që do na mundsoj. Që do ta shohim edhe ne, ndoshta pse jo live, ta kemi. Akoma s'model ka frikë, ndoshta nga që është mëngjes mjalti. Arion, po tregosh i dashur me mjaltin? Po, pra. Që ka një proces shumë interesant. Po. Patjetër, kemi edhe një foto ku kemi kamionin të mbushur me arkat, i cili na mundson transportin nga parku deri tek vendi i vjeljes mjaltit. Vetëm do mundohesh ta kemi kovën poshtë aty që mos të na dalë po, mos na dalë nga ajo. Mjalti të shkojë në... Kjo është procesi fiks, është një video me slow që jo shumë vetave i ka shku mendja për ta bërë. Shumë interesant që ka. Shumë interesant. Kemi gjithë ato kornizat. Kjo faktikisht që bën këtë pjesën e kësaj është thjesht balancimi i kornizave që janë bërë brenda. Dhe po të shikosh kemi disa brima që mundsojnë kapjen e... për të pozicionuar dhe për të mos lejuar që të shkëputet. Okej, të lëvizi nga toka, në mënyrë që ta kemi edhe në kovën aty në vendin e duhur. Doli mjalti, jo? Unë shikoj nga këtu që po mundohet dali. Okej, do ta shohim edhe ne, ndoshta një nga kamerat mund ta ndihmojë që ne ta fokusojmë dal nga dal edhe nxjerrjen e mjaltit. Ja, do ta kemi vetëm pas pak, apo jo? Patjetër. Këtë element të rëndësishëm të jetës tonë, që duhet ta kemi për gjatë gjithë vitit në Prandaj fakt konsumin e... Ja, është gati duke dalë, është... Dhe ja, të ke kemi në punë. Ja, Ari po pikon. Na është përblye. Vetëm ta kemi të kullesa, edhe normalisht sa më shumë është në qendër. Sa më shumë të ne ta trazojmë, tundim aq më shumë mjalt do kemi. Biles në shtimin e këtyre do kemi akoma më shumë mjalt. Jemi mësuar që mjaltin e konsumojmë shumë gjatë dimrit. A është i këshillueshëm në fakt ta konsumojmë për gjatë gjithë vitit? Patjetër për gjatë gjithë vitit është shumë i këshillueshëm ta përdorë sepse nuk ka asnjë problem, vetëm me karar. Sidomos mjaltin e gështenjës vetëm me karar sepse abuzimi aty mund të çojë në dëmtimin e organeve edhe është një keq përdorim që mund t'i bëhet shëndetit tuaj. Pra jo me luk gjelle, me luk çaj. Praktikisht. Nuk e di nëse koha na mjafton, Arion, nuk e di se sa është ora, por gjithsesi ne do të kemi një shkëputje të shkurtër publicitare, edhe patjetër do të shkojmë edhe tek edicioni i lajmeve. Denaldin do ta mbajmë peng këtu dhe do ta kemi vetëm pas pak edhe në pjesën tonë të radhës në orën 9:10 pas edicionit të lajmeve. Me siguri, një pjesë e madhe do të jetë vendosur në kavanozat tanë dhe mjalti do të jetë gati për të shërbuar. Vetëm pas pak. Sidomos tani që e mori dorën Arionit, super.